E katandisët në atë farë forme, plas debati midis Donaldit dhe Angel për Exxonën. Një mision që u dha Donaldit dhe Beatrixit ishte të dramatizonin situatat e ndodhura brënda shtëpis, kështu Beatrix u shtirë sigur ishte xheloze ndaj Exxonës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Situatë kjo që shkaktoi shumë polemika midis banorve ku moderatorja kosovare përjetoi shumë keq. Pas u zbulua misioni i dyshes, ka nisur një debat midis Donaldi dhe Angel. Donaldi ka akuzuar banorët pse nuk ju gjendën pranë Exxonës, duke i quajtur si gjest jo njerëzor. Angel ka replikuar se e gjithë situata dhe misioni tyre ishte jo njerëzor. Thank you.